Doli për ta prezentuar raportin 6 mujor të këti viti. E këtë gjë, drejtori Kekut Njazi Thashi zgjolli ta bëj tek divizioni minjerave pasi që në këtë pjesë pati 20% ngritje të prodhimit të djerrinës krahasuar me vitin para prak. Veç projekteve kapitale, të realizuara 100% edhe termocentralet patën rritje në prodhimin e energjisë. Kemi një performancë jashtëzakonisht mirë të bllokeve të termocentralit Kosova dhe Kosova B. Termocentrali Kosova A, edhe pse është në pajisje të stërvjetruara mbi 60 vite, disponueshmëria e tyre, edhe pse ka qenë e planifikuar 50% të punës, aty kanë kaluar mbi 70% së cila. Të gjitha këto rezultate i sodhën korporatës energjetike të Kosovës fitim 8 milion euro, por Thashi tha se nuk do të ndalet me kaq. Këtë vit kena filluar remontin e bllokeve në periudhën verore. Kemi filluar dikon mars e kemi në remont bllokun B2 të Kosovës B dhe bllokun O3 të Kosovës A, të cilat tashti janë përfundim me sipër remontet, nga një shtatori do t'i kemë të gatshëm. Ai kujton se raporti auditimit nuk gjeti ndonjë shkelje në kompaninë që ky e drejton. Keku i ka përmbush të gjitha objektivat ligjore, teknike dhe të paraqitura me ligjet e Kosovës. Thashi pranon se gjithë kjo performancë po vjen fal menaxhmentit dhe punëtorëve, radhëve të cilëve vetëm këtë gjysmë viti u bashkuan edhe 100 të punësuar të rinj.